Kom besu shumë veti, s'jom dorzu kurrë hiç. Fuca mas pari s'kom pot për stërvitje. Gjyshi i thajke me të kallzu drejtën, po tutna me ta lon. Dorëzimi s'vlen hiç për mu. Kam qenë i diskriminuar te mungesa e fondeve, edhe pse kam qenë kampion i Kosovës. Kampion ndërkombëtar jam afërsisht dy herë. Po, kom pas qef, edhe kom hi boks. Kam qenë kampion, tash ja kom nisë për trener, e kom pas klubin Dubrav. Unë e vi pej qati komunitetit, nuk muj me ndryshu. Familjet e reja, cilat tash vetëm krijohen pe gjeneratave ma të reja, është mirë që mos mi mësu thmit mi përdor këto termat pejorativ. Kur e din fëmija që unë jam i komunitetit shqiptar, edhe foli gjuhën e tyne, ose rome, krenohen krejt. Ka talenta në lagjen 28, po që s'ju mundësohet shirri pak kushteve që i kanë. Dallimi është veç që jam ma gjupe. Kam qef me vetë pse.